Mirëmëngjes, jemi sërish në ABC-n e mëngjesit në këtë të martë, datës 24 nëntor 2020. Dhe flasim për një histori që ka të bëjë me koronavirusin, por ka të bëjë me i çudit madhe që kanë ndodhur në Malin e Zi. Mali i Zi Fqinj ka qenë një vend që gjatë gjithë kësaj periudhe reshtoi tek tre vendet me infektimet më të ulta, fal kujdesit autoriteteve, bindjes qytetarëve, mos qarkullimit të shumë tek shumë radh. Qytetarët e Malit Zi të këtij vendi të vogël ja kishin dalë deri në këtë moment. Por çka ndodh? Ndodh diçka që ka tërhequr vëmendjen e mediave në botë dhe pikërisht përpara jo shumë kohe ndodh që vdes metropoliti serb i kishës ortodokse Amfilohije Radović, nuk e di nëse jam korrekt në leximin e emrit, dhe kjo ka ndodhur në Podgoricë, pra në kryeqytetin e Malit të Zi. Këtu kanë marrë pjesë shumë besimtar dhe personalitete të kishës. Për ata që nuk e njohin këtë peshkop, duhet të kenë parasysh që ky është një nga peshkopët më famkeq për sa i përket historisë shqiptareve, mendoj që ishte prifti personal i Arkanit. I këti terroristi që ka udhëhequr trupat paramilitare dhe që ka bërë gjëmën në Kosovë. Pikërisht, ishte 82 vjeç dhe kishte ca idera të vetat në lidhje me koronavirusin. Për shembull, përpara se të vdiste, ai organizoi në manastirin e Ostrogut një pelegrinazh në cilin shpalli që derisa jemi në pritje të vaksinës, un po ju them që po e bëjmë të pelegrinazh se kemi vaksinën e Zotit. Pikërisht nga ky pelegrinazh me gjas, ai u infektua vet dhe vdiq në 22 nëntor, ndodhi përpara 2 ditësh një tjetër ngjarje, sepse në këtë ceremoni morën pjesë me mira persona, të cilët respektuan një rit ortodoks, puthën kufomën në ballë. Mes të cilve ishte edhe patriarku Irinej i kishës serbe, autoriteti më i lartë shpirtëror i kishës ortodokse serbe, 90 vjeç, dhe përpara 2 ditësh edhe ky ka vdekur për arsye se u infektua. Në këtë moment Mali i Zi është në një nga vendet më të infektuara prej kësaj historie të peshkopit Amfilohije. Unë do të lidhem tani me doktor Arlin Likën, mjek urgjence në Ulqin të Malit Zi. Mirëmëngjesi, dashur, mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Nuk e di, unë citova një artikull të Korea de la Serës, aty t'ju referova dhe kam përshtypjen se nuk kam thënë ndonjë gjë të paqen. Edhe këtë punën që ky ishte prifti Arkanit e lexova te Korea de la Sera. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Tani, un po bëj një konstatim personal që s'ka lidhje fare me shkencën. Me që popullësia shqiptare në Malin e Zi është o e besimit musliman, o e besimit katolik, nuk besoj se ka pas shqiptar në ceremoni. Jo, sigurisht jo. Gjë që do të thotë që ne duhet jemi shqiptarë duhet jemi më pak të infektuar. Po, për javët e fundit po, besoj që pak me pak, mirë po trendi infekcionit nuk ka rënë akoma, besoj që në këtë rastin që përmendet jo është shumëzuar infekcioni në vendet ku ka pas shumicë serbe, dhe normali që është vënë re me rritet infekcionit me hospitalizime më të mëdha, mirë po tek ne ka pak rënje, por jo diçka do më thënë se. Dje janë mbyllur, në fund javë, unë mbyllur kufiri, jo se unë mbyllur krejt, por nuk lejoheshin hyre dalje që kemi zakon, sidomos për 0-100 që bëjnë shkodranët, që ofte edhe për të bërë në një shpenzime, për të blerë në një gjë, por u lejuan vetëm ata që kishin bërë prenotime në hotelet e Malit Zi, për të kaluar fund javën, ata që bëjnë tregti, dhe ata që duke në një arsye shëndetësore, do më në u pezullua. Kjo do të thotë që Mali i Zi është rikëthyër masave të ashpra që i ka pasë, apo jo? Mali i Zi prej nesër ka vënë një të themi, një regjim të themi tjetër, ku ndalohen do thotë qarkullimi prej nga ora 7 deri në orën 5, dhe lokalet, restorantet punojnë vetëm nga ora 6 deri nga ora 7 e mëngjesit deri në ora 6. Ndërkohë
ndoshta nëse e vazhdon në këtë trend, ndoshta do bëhet edhe do një ndryshim më i rëndë, themi, më rigoroz, por tani për tani kjo është gjendja. Cilat janë masat janë marë, përdorni maska, ndalojnë grumbullimet, cilat janë masat e tjera, përveç orës policore, që kemi dhe ne në Shqipëri? Masat janë ato të zakonshme, do thotë, maska, distanca, pastrimi i duarve, por higjiena, mirë po këtu është vënë një theksi veçant tek grumbullimi i njerëzve, do thotë, ka kontrole më të mëla, mendoj. Edhe tani për qytetet më të mëdha është pak më vështirë të kontrollohet tek ne, mendoj që kanë filluar të jepen rezultatet e para, por për në kryeqytet dhe në qytetet që kanë popullsi më të madhe, ndoshta do jetë edhe e vështirë edhe me këto masa që janë marrë. Ndërkohë që doktor Elindi ju po flisni, ne po japim edhe pamjet e ceremonisë mortore të Peshkopit në Podgoricë. Do më thënë, janë me mira e me mira vetë, dhe prandaj, përjapim edhe momentet se si përshëndeten. Në këtë ceremoni ka marrë pjesë edhe presidenti i Serbisë, megjithëse ai nuk rezulton që ta ketë puthur siç kanë bërë të tjerët kufomën, por gjithsesi, do më thënë, është një, nuk e di, është një marri kolektive që me siguri autoritetet nuk e kanë kontrollu dot, sepse ka qenë dhe është dhe lufta e famshme e kishës serbe me kishën maleze, apo jo? Fatkeqësisht, kjo është, këto janë rezultatet e kësaj gjëje që kanë bërë kësaj marrëzi kolektive që po quheni ju. Jo, kjo është... Se di? Ma heret për të dhenë rezultatet të cilat janë bërë në atë bledhi, të themi, përveç faktin se ka pas mira njerëz dhe ato njerëz që janë shpërndarë në për qytetet e tyre dhe se cili qytet ka gjendjen shumë me keqë se sa para kësaj bledhije. Ndërko, po ashtu kanë dhenë rezultatin e vete dhe protestet e vestimit të ndryshme politike në heret që ka quar në rritje të madhe të infektuarve. Doktor, të falenderoj shumë për ndërhyrjen në program, të uroj gjithë mirat i dashur dhe besoj, uroj të komunikojmë për lajme tjera, për lajme më të mira. Shpresojmë. Tung. Ju falenderoj dhe ju e për ftesën. Miru pafshim.